Liderët e rajonit si së bashku me përfaqësues nga BE dhe SBA do të mblidhen nesër në Shkup për të diskutuar për planin e rritjes së Ballkanit Perëndimor miratuar nga Komisioni Evropian. Të hënën e 22 janarit, Shkupi do të jetë mikpritësi i liderëve të rajonit në një forum kushtuar planit të rritjes së Ballkanit Perëndimor të miratuar nga Komisioni Evropian. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski, do të mikpres homologët e tij nga Shqipëria dhe Kosova, kryeministrat Edi Rama dhe Albin Kurti, si dhe presidentin e Serbis, Aleksandar Vučić. Në këtë takim do tjetë Gert Jan Kopman, drejtori përgjithshëm për fqinjësinë si dhe negociatat e zgjerimit në Komisionin Europian, si dhe James O'Brien, ndihmës sekretari shtetëror për Europën dhe Euroazin i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të ftuar janë edhe përfaqësues të organizatave rajonale, Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, CEFTAS dhe Forumit të Investimeve të Odave të Ballkanit Perëndimor. Por çfarë do të sjellë ky takim? Dhe për të komentuar dhe për të zbërthyer detajet e këtij takimi dhe pritshmërit, kam kënaqësinë të kem kolegun Naser Fajeziti, gazetar në Maqedoninë e Veriut. Naser, kënaqësinë të kem këtë të diel në Euronews Albania. Kënaqësia ime të jem në emisionet tuaja. Shumë faleminderit Naser. Atëherë Naser, çfarë do ndodhë nesër? Çfarë duhet presim nga ky takim? Shiko, unë do të flasë të më thonë paraprakisht për dështimin e takimit të sotëm. Pra, si që dim, për sot ishte planifikuar takimi i Ballkanit, për Ballkanin e Hapur, i ftuar nga presidenti, nga kryeministri Dimitar Kovacevski, që kishte të bëj me nënshkrimin e një protokolli për bashkëpunim për akses në tregun e lirë të fuqisë punëtore të këtyre vendeve. Pra, qeveria e Maqedonisë pa pritur dje, domethënë anuloi këtë takim që ishte në prag të këtij samiti, të këtij takimi të nivelit të lartë të Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit të Hapur, dhe kjo lë shumë për të dëshiruar. Pra, për sot ishte planifikuar një takim i treshës së vendeve të Ballkanit të Hapur ku ishte përmendura prania e kryeministit shqiptar Edi Rama, mirë po kjo fatkesisht nuk ndodhi dhe është shumë, domethënë, shumë e paqartë dhe nuk kemi njohuri nga qeveria Maqedonisë përpos një njoftimi për shtyrjen e këtij takimi për me arsyetimin për çështje teknike. Pra, mendoj se kjo është, domethënë, ky anulim më shumë e qartë se Bashkimi Evropian në këtë situatë, në këto konstelacione geostrategjike të zhvillimeve që kanë ndikim edhe në Ballkan, nuk do të lejoj, do me thonë, projekte që janë mbi iniciativat apo mbi çështjet që janë të prioritare që i ka Bashkimi Evropian. Pra, në këtë rast kemi të bëjmë me një qartësi, me një pozicion të qartë nga Bashkimi Evropian se nuk do të lejoj diçka mbi procesin e Berlinit. Pra, si dihet, presidenti sërb Aleksandar Vučić për sot, do të thonë, kishte planifikuar një defilim të një paqësori të tij, të ardhes së tij në Shkup me ato propagandën e tij paqësore, me vokabularet e tij për paqen në Ballkan, ndërsa në të kundërtën kjo ishte është e qartë se është një alibi e përdorur nga ai, pra ai synonte që të vi në rolin e, siç thot ajo fjala popullore, të ujkut me atë lëkurën e qengjit, por përgjigja e sotme e djeshme e qeverisë se nuk anulohet ky takim është më së qartë se Bashkimi Evropian tani më po jep përgjigje të durë të gjithë atyre që në vend të zhvillimit, prosperimit dhe bashkëpunimit ekonomik në Ballkanin Perëndimor, domethënë nuk mund ata të luajnë ende me pitilin e zjarrit, domethënë për të krijuar tensione, duke pasur parasysh se çfarë po ndodh në Bosnjë, çfarë kemi zhvillimet në veriun e Kosovës dhe tensionet e ngritura që po vazhdimisht janë, dhe me thënë, në ngritje e si për edhe në prak të fushatës zgjedhore në Maqedoninë e Veriut. E kuptoj, Naser, pra dështimi i këtij takimi, mbetet ende për të kuptuar sepse, edhe pse në fakt kryeministri Rama e ka bërë qartë që Ballkani Hapur e ka mbyllur si parim, pra
nuk vion më, por mbetet për të parë çfarë do të thuhet nga ana e profesorit Meqenis Veriut, por duke ndalur tek takimi nesër, çfarë duhet presim, do të jetë Kurti me Vučić? Duhet presim përplasje Shkëndija, si mendon? Po shiko, mendoj se përposa ti suporti ekonomik që është paralajmëruar prej 6 miliard dolarëve, sigurisht se do të kemi edhe një përballje të sërishme të dy protagonistëve të rajonit, pra Albin Kurti dhe kryeministrit dhe presidentit Vučić. Pra nuk mendoj se do të ketë diçka konkrete ndo një takim dipalësh, mirë po mendoj se ata në këtë takim do të marrin porosi të qarta për vazhdimin e dialogut, për të përmbushur të gjitha ato detyrimi që i kam për para, por me gjithat mendoj se do të jetë edhe një qortim më i ashpër në adres të presidentit Vučić, duke pasur parasysh dhe me tonë zhvillimet e brendshme në Serbi me zgjedhjet e fundit. Pra, do të ketë, unë mendoj se në aspektin e dialogut Kosovë-Serbi do të ketë, do me thënë, nisma të caktuara, mirë po nuk shoh që do të ketë diçka konkrete përveç mesajëve që tani më jemi mësuar të i dëgjojmë me thirjet për vazhdim të dialogut dhe për mbushjen e detyrimeve që kanë betur midis dyja vendeve. E udoj, por nëse duke ndalur të ky plane, çfarë është ky plane konkret? Çfarë nuk kupton ky projekt i Bashkimit Evropian? Po, plani kryesisht fokusohet në zhvillimin ekonomik, në mbështetjen ekonomike dhe financiare të Ballkanit perëndimor përmes atij fondi që është paralajmëruar edhe nga Ursula von Leyen, e cila domethënë vazhdimisht ka përcjellur mesazhet e saj të qarta se Bashkimi Evropian do të qëndrojë për krah Ballkanit perëndimor në kohë të vështira. Pra do të jetë një suportim ekonomik, një nxitje ekonomike, një nxitje për bashkëpunim ekonomik midis vendeve të Ballkanit perëndimor duke u bazuar në procesin e Berlinit. Pra fokusi i këtij takimi do të jetë edhe theksi i veçantë që do t'i vendosit procesit të Berlinit si një iniciativë që gjithëpërfshirëse për tërë Ballkanin perëndimor. Pra një iniciativë jo përjashtuese, por gjithëpërfshirëse për Ballkanin perëndimor. Pra kryesisht fokusi do të jetë në mbështetjen apo fuzionimin e çështjeve ekonomike dhe financiare brenda këtyre shteteve, sepse dije se krizat globale, si që ishte pandemija, apo luftrat e fundit përfshirë ato Ukrajinën edhe tregjet, lëvizjet në tregjet botrore, kanë ndrikuar oscilime edhe kriza të brendshme ekonomike dhe në buxhetet e vetë këtyre shteteve pjesëmarrëse. Nëse do ndalu tek Maqedonia e Veriut, si është, si ka nisur 2024 në aspektin ekonomik, duke qenë se ti je edhe gazetari që mbulon mëse shumë dhe ke njëri shumë të mira për ekonominë në Maqedoninë e Veriut. Problemet e Maqedoninë e Veriut me ekonomin këtë vit, cilat do të jenë sfidat që do ketë Maqedonia e Veriut? Përpos, e lëm pjesën e zgjedhjeve, do flasim pak më vonë, por gjërat konkrete ekonomike që prekin qytetarët. Po shiko, fokusi pavarësisht këtyre sfidave, kryesisht kemi një fushat, dhe me thënë një zhvillim të një fushate, kryesisht jo me terme për zhvillim ekonomik, me terme për ekonomike apo financiare, por në këtë situatë kemi zhvillime me terme propagandistike që pavarësisht ne nuk mund të ikim saj kemi të bëjmë, dhe me thënë, me implikime të situatës së zgjedhjeve. Pra, kryesisht kemi të bëjmë me buxhete të fryra që sigurisht se kanë pasoja të mëtejshme që do t'i paguajnë qytetarët, pra kemi buxhete të stërngarkuara populiste që kryesisht, pra buxhete që kanë të bëjmë me zgjedhjet, ku janë bërë paketa sociale, paketa për zhvillimin e për krahin e bizneseve, që do thotë kemi të bëjmë me buxhet zgjedhor, ndërsa në anën tjetër vazhdimisht vendi po qeveria pra po vazhdon të hyjë në borxhe të thella duke marrë huamarrje përmes fondeve ndërkombëtare, por edhe përmes shitjes së letrave me vlerë në tregun e brendshëm, ashtu që vetëm para një jave kemi një borxh prej 200 milionë eurove të marra nga qeveria, cili fond sigurisht se
do të shfrytëzohet për mbulimin e gjitha atyre vrimave buxhetore, por edhe për të pastruar, për të larë buxhetin e krijuar që tashmë shkon të mbi, do me thënë, 7 miliard euro, buxheti total i vendi, buxheti brendshëm dhe jashtëm. Pra, nuk mund të ikemi, të i shmangemi zgjedhjeve dhe gjithë kjo, do me thënë, ka një ndërlidhje mes zhvillimeve ekonomike, politike dhe pikërisht zgjedhjeve. Po, na ndalim dhe zgjedhjeve, si po duket kjo para fushatë, e ne nuk ka nisë fushata, para fushatë mes dy partive të mëdhaja, Maqedonase, për cilën ndoshta edhe mund mos flasë, sepse nuk kemi interes, më së shumti kemi interesin tek Partitë Shqiptare. Pra kemi bllokun opozitar, kemi BDI-n, kemi dhe Taravarin me Aleancën, Taravarin dhe Selën, se ata mes tyre duket sikur nuk shkojnë mirë. Po. Po pika qendrore e këtyre zgjedhjeve prap do të jetë, domethënë, tek kampi politik Maqedonas, por edhe si interes i përgjithshëm i shtetit do të jenë këto ndryshimet kushtetuese, pra që kanë të bëjnë me ndryshimin e emrit. Tani mos, dhe më thonë, kjo do të jetë ajo pika e fortë qendrore ku do të përplasen dyja kampet politike, dhe në këtë pikë, do më thonë, tani kanë filluar edhe ato debatet edhe fushata indirekte e partive politike. Pra, kemi të bëjmë me një qasje të partive në pushtet që synojnë që brenda kësaj periudhe apo që të arrijet ai synimi për të ndryshuar, për të bërë ndryshimet kushtetuese, por që sigurisht se do të jetë vonë kjo për të arritur, me që kemi tani në prag kemi zgjedhjet. Në anën tjetër, së fundi kemi një pozicion të ri të partisë Maqedonase VMRO DPMNE-s, ku lideri i saj Mickovski tani më tha se pas zgjedhjeve do të jetë i gatshëm, domethënë nuk është kundër integrimit evropian, domethënë e sheh si çështje strategjike të vendit, por ai thotë se pas zgjedhjeve do të ulet me Sofjen, me autoritetet udhëhesin në Sofje për të diskutuar për gjitha çështjet që të arrijet një zgjidhje sipas tij që do të jetë e pranueshme për të dyja palët. Pra, pikërisht kemi të bëjmë fokusi i këtyre zgjedhjeve do të jenë ndryshimet kushtetuese dhe krijimi i atij fronti, i një fronti evropian që pak a shumë është një retorikë parazgjedhore për fronte të tilla, për kampe të tilla evropiane, sepse në fakt vendi akoma vazhdon të osciloj në çështjet e korrupsionit, në çështjet e drejtësisë, duke marrë parasysh edhe sondazhet që, domethënë, kemi çalime të mëdha në aspektin e përmbushjes së detyrimeve për reformat në drejtësi, për luftën për kundër korrupsionit dhe për çështje të tjera. E kuptoj, por nazer tek Partia Shqiptare mund dalim pak tani, çfarë do ndodh? Si po duken në teren për balljet dhe për plasjet mes dy kampeve? Po, tani kemi të përcaktuar dy kampe politike, mirë po në prapasken vazhdojnë të kemi edhe zhvillime të tjera që pak a shumë opinioni nuk po i ndjek. Do me thonë, kemi lëvizjet e fundit të lidhje social-demokrate me lëvizjet vetëvendosje, ku këtu në opinion po qarkullojnë zëra politik, pra nga partit në pushtet gjesin nga LSDM-ja, e cila tani më së fundi, si që po thuet, po synon të formoj, të hap një rrug të bashkunimit edhe me partit e blokut opozitar shqiptar. Në anën tjetër, pra është një skenar që po thuet këtyre ditve si pas shtypit lokal, është formimi i dy bloqeve në njërin blok, bloqeve properendimore, ku në njërin blok do të ishin BDI dhe Aleanca për Shqiptare, ndërsa LSDM-ja do të shkoj në një blok me partitë e opozitës shqiptare, të cilat, do me thonë, do t'i pamundsonin VMRO-s që pas zgjedhjeve të bëj një blok, të bëj përpjekjet apo të formoj qeverinë e saj. Pra, kjo është një tezë që këtyre dy ditëve të fundit është lansuar, për kundër asaj që e dim tani më disa muaj që po synohet ai formimi aty frontit të përbashkët të partive në pushtet midis
LSDM-s, BDI-s dhe Aleancës për Shqiptare, pra një fort front evropian që ka si synim, në më thonë, përsaktimit e qarta drejt bashkimit evropian dhe fokusi në realizimin e ndryshimeve kushtetuese që është thelbi kryesor, në më thonë, për zhblokimin e curisë së rendit në rrugëtimin evropian. Nasser Bajazidi, shumë faleminderit për këtë bisedë. Gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ty. Të uroj një të diel sa më të mbar, e di që do udhtohesh. Të uroj rrugë të mbar, se di që ka dhe ngrica më andej, kështu që me kujdes dhe ti rrugëve, të përshëndes shumë dhe faleminderit. Faleminderit, edhe juve, t'ja kaloni mirë. Miropafshim. Okej, shumë faleminderit.